Dhoma përfajsuesve në shtetin Amerikanë të Floridas ka miratuar një projekt liqë që ndalonë fëmijët në në 6 16 vjeqë të përdorin rjetet sociale, pavarësisht nga miratimi printerve. Teksa nuk është, është asë një listë të cilë e kompanija e medreve sociale do të prekeshin nga këto ndalime, u doktarua se të gjithë platforma që gjurmojnë veprimet e përdoruesve, lejojnë fëmijët në ngarkojnë përmbajtje dhe të kontaktojnë me përdorues të tjerë dhe përmbajtje të varur, janë brënda fushveprimet të këti ligjit. Projekt ligjit përkon që kompanit e medjeve sociale që mbyllin logarit, të mbyllin logarit që zbulohen se përdoren nga fëmija dhe në, në moshën 16 vjeq. Aprovimi guvernatorës e Floridas, Ron DeSantis kërkohet që projekt ligjit në fjallë të bëhet ligjit.